Konsumoni hurma çdo ditë dhe thoni lamtumirë plakjes. Ne e dimë se hormonet luajnë një rol të madh në plakjen e lëkurës dhe pamjes. Hurmat përmbajnë vitaminë C dhe D që ndikojnë në elasticitetin e lëkurës. Këto fruta gjithashtu ndihmojnë në luftimin e disa sëmundjeve të lëkurës. Hurmat gjithashtu luftojnë edhe kundër plakjes. Ato parandalojnë akumulimin e melaninës në trupin tuaj, i cili përndryshe ka efekte të padëshirueshme. Hurma e ekstraktit të kernelit të palmës është e njohur për fitohormone që shfaqin efekte të rëndësishme antiplakje dhe ky ekstrakt mundet që të luftojë shumë nga rrudhat tuaja dhe t'i japë lëkurës tuaj një pamje rrezëllitëse, një rini të përjetshme dhe njëkohësisht do të bëjë të mundur largimin e rrudhave, largimin e shenjave dhe akneve nga fytyra juaj.